Tensionet në Mezdhe mes fqinjve në NATO, Turqisë dhe Greqisë janë ndezur sërish, pas deklaratës së grekëve se do të zgjerohen me 12 milje në Egje. Ministri i jashtëm turk Mevlut Çavuşoğlu kërcënoi të njëjtën Greqinë me hakmarrje nëse Athina vijon me ndonjë zgjerim të ujrave të saj territoriale në Egje. Pozicioni ynë është i qartë, s'ka 12 milje. Mos bëni heroizma të kota duke u besuar atyre që mund të keni mbi kokë. Mos bëni aventura se nuk do të përfundojë mirë për ju, tha kryediplomati turk. Turqia soli në vëmendje një vendim të vitit 1995 që paralajmëron se nëse Greqia zgjeron ujrat e saj territoriale në Egje përtej 6 miljeve, parlamenti do të japë të gjitha kompetencat, përfshirë fuqitë ushtarake, qeverisë për të mbrojtur interesat e Turqisë. Turqit kishin kritika edhe për Washingtonin dhe Bruxellin mbi tensionet në Mezdhe. Çavuşoğlu tha se amerikanët kanë humbur ekuilibrin në Greqi dhe në çështjen e Kipros, duke shtuar se furnizimi i Greqisë me armë është një tregues i qartë, ndërsa kritikoi edhe evropianët për dështimin për të mbajtur një qendrim neutral përballë aleatëve të NATO-s, Greqisë dhe Turqisë. Në reagim të këtij kërcënimi të fortë të diplomacisë turke, grekët janë përgjigjur se nuk friksohen apo terrorizohen. Qeveria greke zbaton të drejtën ndërkombëtare dhe sheh interesin e saj kombëtar si përcaktues të vetëm. Sjellja e saj nuk përcaktohet nga të tjerët në asnjë mënyrë, aq më pak kur bëhet fjalë për të drejtat tona sovrane, tha zëdhënësi i qeverisë, duke shtuar se kjo strategji kërcënimesh dhe sfidash, e ndjekur nga Turqia, nuk çon askund. Do të ishte e dobishme që zyrtarët turq të ndaleshin, ishte apeli i tij. Turqia dhe Greqia kanë mosmarrveshje për disa çështje, duke përfshirë pretendime në Mesdheun Lindor, pretendime për shelfin kontinental, kufijtë detar, hapësirën ajrore, energjinë, ishullin e ndarë etnikisht të Kipros, statusin e ishujve në detin Egje, si dhe emigrantët.